Mirë dita, zotni. Mirë dita. Qka e vizatu kështu? E, kjo është një farloj harte. Kjo navigaci. Do ki rekan atu, po unë e këtu. Se shumë herë nuk po di me shku në shpe, edhe nuk po më i mi gjetë në rrugë të në Dardania në kënej, e këqyrë të në retrovizor edhe gjoj vetën. A bën me ditë për shka na ke nëllë? Po, të kumë nëllë, se Ministria Punëve të Menashme ka morë vendim. Gjdo të nimitin shofer me shpërblyje. Skender Hyseni, he bravo të qoftë. A bën me ditë për shka ky shpërblim? Ky shpërblim është se shoferat të cilët nuk kanë bon shkelje, gabime, kena morë vendim me shpërbly. E, valo, he kumë ditë, peqë orë të Skender Hyseni në kry atje, po shkojnë punë të mirë, fantazi. Qure që shi stimulon edhe njerëzimin edhe atua në kënej? Shek pëllit, sa shpërblimi? Pa shpërblimi jo 500 euro. 500 euro, hoppa! Ej, këtë po këzua, 500 euro, bravo! Pasha zëtën, unë u tuta, kështë po ma ljublen, e ku njëtë s'kum po të lije. Leski, ja. O, zëtë një poles, poles e këj ka pi 2-3 gota raki, se lejnë e ko që të zdi që ka fletë. Që, e raki pas ka pi. A po, e valoj, një e ko pasha zëtë, e dëje që si e dëje. A ju këm thonë të dëve? E? Që me kjartë vje dhe nuk po me shku kërkun. Pa jote! Edhe kërën e pas ki vjetë. Dhe shukin, po qëfar të vjetë ditë kërën të rekti. Frunë fje ka mytën, vesh një kanë prishtë, flëk t'i kanë drohë, kom t'i ka që u avohë. Fak brazhe polic benjerin a i prishtë tripin këtë. Rasim, pi e bejtim plët kanabis e kike pekin, as një tim nuk e pi në veç e kipo pin. Pa, pa, gabim, plët kanabis, aji, t'kriron, he, kuku, he, t'kriron. Pjejtim. Kuçili kuçunu kunoko. Duna. Çgazë. Duna. Hajde deli. Jas. Deli jas. Spis. Jas. Sedim. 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 Kur ne zotë të shijëm tash. Aha, po, që e shumë polit gadan, i komë në drejta të mija. Frit! Edhe këni vjellë kërën, edhe rakin këni bjellë i kanabesa. Po, dren, pasoja një uronit, fëti, lecaj drejta të. Edhe këni vjellë kërën, qashtu, edhe rakin, edhe kanabesa. Qashtu, uron. Pasoja papokit, pak se nakopi papokit. Papokit, ja pasoj, papokit. Ej, apo një që pëtë pa. Po ti duhet njënit e di ka që ka turno. Moje. Unë jem detyr, nuk uzaj. Po në e tim se së të mytë në detyr. Detyr jam. Kua kanabisi? Kanabisi? Kua kanabisi? Hatte!